Kryetari i Partisë Republikane, Fatmir Mediu, ka prezentuar 16 kandidatët e Partisë Republikane në qarkun e Fierit. Mediu ka thënë para të pranishmëve se gjendja në vend është e rëndë dhe për këtë ka fajësuar qeverinë dhe kryeministrin Rama. Mediu tha se Edi Rama ka si qëllim vetëm pushtetin dhe jo hallet e shqiptarëve. Europa ka qenë kundër Edi Ramës për shkak krimit dhe korrupsion. Duhet presim dhe 4 vjet tjera. Lirin, jetën, ndërtimin e lumturisë na i ka falur dhe na i ka dhënë Zoti dhe ne nuk mund t'i lëmë penë te Edi Ramës apo kujdo lideri politik të një regjimit korruptuar. Në takim me Diu shpjegoi dhe marrëdhëniet që ka kjo parti me Partinë Demokratike. Mbi çdo politik, mbi çdo interes, ne duhet kuptojmë se si politikanë zgjatës, interesi kombëtar është interesi ynë primar. Një qeveri që nuk na mbi vendoset, duke na shtypur dhe sfizuar, duke na vjedhur dhe abuzuar, por që na krijon shanse dhe mundësit për të ndërtuar të ardhmen tonë Shqipëri. Unë dua marrëdhëniet Partisë Republikane dhe Partinë Demokratike në mënyrë që gjithë secili nga ju, qytetari thjesht, republikan dhe demokrat, ketë vlerë